Vetëm kokën kam tani, e moshuara dhuron gjithçka për të prekurit nga tërmeti. Një e moshuar pensioniste ka shkuar sot pranë qendrave në Tiranë, të cilat po mbledhin ndihmë për të prekurit nga tërmeti. Ajo është munduar të ndihmojë më aq sa ka pasur mundësi, duke dhënë gjithçka që i kishte mbetur në shtëpi me shpresën se do t'i hynte në punë dikujt. E moshuara u shpreh se nuk i kishte mbetur më asgjë tjetër veç kokës së saj, duke ia bërë halal ndihmë të prekurve. Jam pensioniste, nuk kam të holla të jepja se jam vetëm. Nuk kam njëri tjetër, kam kokën time, kam dy batanie, katër palë xhinse, dy bluza, një shall për dimër dhe një mbulesë. Është prehur ajo.